Janë dy çështje që s'kan pikën e lidhjes me njëra tjetrën. Edhe një student i dobët i juridikut e kupton shumë qartë që janë dy çështje që s'kan lidhje fare, pezullimi me heqjen e mandatit. Janë dy masa të ndryshme, dy gjëra që nuk kanë lidhje, nuk ka pse të varet heqja e imunitetit nga pezullimi, nga detyra. Fare. Madje edhe mund të harrosh fare këtë të parën, merresh vetëm me dytën, me çështjen e heqjes së imunitetit. Kjo është bërë sepse socialistët kanë vendosur ta përballojnë koston e përballjes me drejtësinë, kanë marrë parasysh do ta bëjnë. Përfshi dhe përballjen me sponsorët ndërkombëtar të sistemit të drejtësisë, me amerikanët dhe me BE-n, edhe me opinionin publik, me atë pjesë të opinionit publik që pa qenë partizan e kuptojnë butallallëkun dhe banalitetin e kësaj lloji artifice. Kështu që thjesht kanë marrë përsipër ta bëjnë, ju është dashur një pretekst. Një pretekst qëllimi është që kjo zgjatet përtej 3 muajve, sepse mas 3 muajve pastaj kërkesa për heqjen e imunitetit automatikisht konsiderohet e rrëzuar.